Një ngjarje e rëndë është regjistruar në orët e para të së dielës në Saran në një lokal të qytetit, ku një biznesmen ka mbetur i plagosur pasi u shqylluar me armë zjarri. Mësohet se shënjestra ka qenë 35 vjeçari Spiro Iliadhi, pronari një lokali në qytetin Bregdetar. Ndaj tij është shqylluar më shumë se 20 herë, por fatmirësisht 35 vjeçari ka arritur të mbijetojë, duke mbetur i plagosur dhe është dërguar më një herë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë. Po ashtu është plagosur dhe një 33 vjeçar nga Tirana, i cili ka qenë pushues. Ndërkaq, policia ka identifikuar vetëm pak orë pas ngjarjes tre autorët e dyshuar, vëllezërit me iniciale AC dhe VC dhe një person të tretë. Autorët janë banues në Tepelen. Sipas uniformave blu, shkak për plagosjen është bërë një konflikt i çastit.